Dakord, ndërkohë Fiorella, me demokratët që do duhet të diskutojnë qëndrimin që do të mbajnë në seancën e javës ardhshme, që tradicionalisht ka qenë një seancë maraton, socialistët janë përgatitur, janë gati për një skenar apo një plan B nëse opozita sillet njësoj si në 3 apo 4 seancat e shkuara? Ajo se çfarë kemi mësuar në Denisa është se Partia Socialiste ka 3 plane përsa i përket dhe miratimit të projekt buxhetit të vitit 2024, e cila është parashikuar në datat 20 dhe 21, por gjithçka do të varet nga aksioni politik i Partisë Demokratike. Pasi siç e përmendët ju, demokratët nuk kanë marrë pjesë vetëm në disa komisione, por ditën e dieshme kanë marrë pjesë edhe në mbledhjen e biroës së kuvendit, ku nuk diskutohet për projekt buxhetin, por diskutohet për çështje administrative të vetë këtij institucioni, të cilët kanë qenë në pranishëm, bëhet fjalë për deputet që mbështesin grupin Demokratë të Bardhi Berisha. Nga ana tjetër, ajo se çfarë kemi mësuar brenda kampit majoritar për sa i përket si do veprojnë ditën e hënë në rast se Partia Demokratike, grupi parlamentar demokrat, do të kenë edhe një aksion siç kemi parë në seancat e fundit, ato kanë deklaruar se një gjë është e sigurt që ato do ta miratojnë projekt buxhetin. Nëse do të jetë e pamundur, duhet themi, do të jetë e pamundur votimi, pasi do të miratohet edhe pa diskutime. Ky është skenari i parë. Në rast se nuk do të jetë e pamundur votimi edhe me kartona apo elektronikisht për shkak se demokratët mund t'i marrin dhe kartonat dhe mund t'i marrin dhe kartat e aksesit, atëherë socialistët ka një plan për të mbledhur sekretariatin e etikës dhe për të përjashtuar të gjitha ato demokratë të cilët mund të bëjnë në rrëmuj apo mund të shkaktojnë bllokimin e kësaj seance plenare. Do të jetë pas vendimit të sekretariatit të etikës, do të kërkojnë sërish mbledhjen atë ditë, ditën e hënë gjithmonë ose ditën e martë, pasi kujtojmë që ditën e hënë luan dhe kombëtare shqiptare dhe shumica prej deputetëve si socialistë demokratë duan të shkojnë të shikojnë ndeshjen dhe mund të jetë ky rasti që ta shtyjnë për ditën e martë miratimin e seancës plenare për miratimin e projekt buxhetit. Por, në rast se demokratët edhe pas përjashtimit nuk do lëvizin nga salla e seancave plenare, ku duhet që socialistët të futen sërish edhe nëse do ketë një seancë tjetër për të miratuar projekt buxhetin, atëherë, në rast se kemi siç kemi parë rastin e fundit ku demokratët kanë qëndruar nga mëngjesi deri pas ditë vonë duke mbetur brenda edhe pa drita, në rast se do kemi të përsëritën e njëjtin skenar, atëherë socialistët sipas burimeve nga kuvendi është marrë në shqyrtim edhe kanë kërkuar nga drejtoritë si ligjore gjithashtu dhe të departamenteve të procedurave parlamentare të rishikohet nëse mund të zhvillohet edhe në kryesinë e kuvendit. Pasi ka patur një rast në historinë parlamentare të Shqipërisë, ku në vitin 2006 demokratët kanë qenë atëherë në pushtet, edhe ka qenë krye parlamentarja Zonja Topalli, e cile kanë mbledhur dhe parlamenti kanë votuar në parlament duke zhvilluar një seancë parlamentare në ambientet e kryesisë së kuvendit, ku Partia Socialiste nuk mori pjesë për shkak se kundërshtonte rastin e zotit Ristani në 2006 për sa i përket për të mos u zgjedhur si anëtar i KQZ-s, pasi ky post i takonte LSI-s që atëherë ishte në koalicion që ishte në opozitë, dhe për këtë arsye ka qenë i gjithë ky debati dhe ndoshta mund të shkojmë drejt këtij skenari nëse Partia Demokratike gjithmonë do të mbetet në aksionin e saj për të bllokuar dhe mos lejuar zhvillimin dhe miratimin e projekt buxhetit në seancë plenare. Por sipas socialistëve skenari i tretë është më pak i mundshëm, është i fundit nëse do të ketë mbetur vetëm kjo zgjidhje nga ana që mund t'i lënë demokratët për shkak të bllokimit. Fiorella, ka patur kemësuar edhe nga burimet e tua pranë Partisë Socialiste përpjekja po lëvizje dhe nga ana e ndërkombëtarëve për t'i bërë palët bashkë për të rikthyer të paktën funksionim normal të parlamentit? Jo vetëm nga brenda Partisë Socialiste, por edhe komunikimet me eksponentë të Partisë Demokratike, ndërkombëtarët kanë nisur lëvizje. Ndoshta Denisa duhet shpjegojmë edhe praninë e demokratëve në mbledhje komisioneve apo në zhvillimin e mbledhjeve të byrosë së kuvendit, praninë e tyre mund ta shpjegojmë edhe me për shkak të lëvizjes së ndërkombëtarëve. Ka pasur disa propozime pasi grupi parlamentar demokrat kërkon komisionet hetimore, ndryshim në përbërjes së komisioneve zgjedhore. Është hedhur një ide, këto ma kanë konfirmuar të dyja palët, është hedhur një ide për 3 bashkëkryetarë për Komisionin e Reformës Zgjedhore. Një ide, ai se çfarë kemi mësuar, nuk është planuar nga Zoti Bardhi, për shkak se në këtë mënyrë do të ligjërohet edhe ndarja e demokratëve mes njëri tjetrit, ku njëra palë mbështet Zotin Bardhi, Zotin Berisha dhe nga ana tjetër Zotin Basha. Por kjo ka mbetur një ide, nuk është një propozim konkret. Dhe nga ana tjetër kemi edhe një qendrim të Partisë Socialiste, pasi është në më dyshje se kujt do t'i japë legjitimitet
legitimitetin për të qenë në Komisionin e Reformës Zgjedhore një grupi deputetësh të cilët kanë më pak deputet apo një grupi tjetër deputetësh që mbështeten nga zoti Barre, të cilët kanë shumicën e deputetëve demokrat në parlament, por ajo se çfarë kemi mësuar është tashmë me sa duket po shkojnë palët drejt një marrje dhënie të paktën të gjitha interesave politike, por jo as shumë të kënaqshme apo jo të gjitha kërkesat që kanë kërkuar demokratët, por drejt një zgjidhje sa për të sjellë normalizimin në seancat plenare apo në komisionet parlamentare, por kjo mbetet për të parë deri në fund se si do të jetë e gjithë ecuria e demokratëve dhe socialistëve dhe sa do të jetë imponuese, duhet themi, edhe lëvizja e ndërkombëtarëve, pasi gjithmonë sa herë kemi patur një kaos politik dhe një krizë politike, gjithmonë kanë qenë ata që e kanë zgjidhur, siç ishte edhe në rastin e fundit për sa i përket ngritjes së komisionit hetimor për inceneratorë, që ishte një ndërhyrje e drejtë për drejtë nga, domethënë, zyra diplomatike këtu në vendin tonë. Edhe diçka të fundit, Fiorela, nuk e di nëse është herët, por mund të themi nëse vetë Rama do të jetë në seancë për buxhetin fillimjavën e ardhshme, nëse nuk ka një agjend përcaktuar dhe të njoftuar paraprakisht, plas ndoshta prania e Ramës në sallë mund të sjellë diskutime dhe ndoshta edhe një tjetër sjellje të opozitës. Duhet parë se si do të jetë sjellja e kryeministit Rama, pasi duhet themi që të gjithë buxhetin e vitit 2024 e ka marrë një tur në të gjithë vendin për ta prezantuar dhe tashmë duhet të jetë edhe në kuvend për ta miratuar, por për shkak të situatës që mund të krijohet nga aksioni i opozitës, mbetet në angazhimin e tij apo në vendimin e kryeministit Rama për të vendosur nëse do të bëhet pjesë e parlamentit për të votuar apo jo, apo nëse do të jemi drejt skenarit të tretë, edhe mund të jetë pranishëm pasi nuk do ketë shqetësimin e demokratëve, por kjo gjithmonë duhet parë dita hënë dhe sjellja e zotit Rama apo vendimi i tij për sa i përket edhe projekt buxhetit, pasi e kemi parë që në parlament përveç se një fjalimi që ka mbajtur para disa seancash nuk ka qenë i pranishëm, edhe pse projekt buxheti, siç e kanë cilësuar socialistët, është më i rëndësishmi dhe është një projekt i rëndësishëm i qeverisë së zotit Rama edhe për të gjithë qytetarët dhe ndoshta për t'i dhënë peshën e këtij votimi, ai duhet të jetë, por gjithmonë vendosja pranisë së tij është një tagër dhe një vendim që merret nga vetaj. Dakord, faleminderit Fiorela, faleminderit Dani Sibaria Memajt për këtë raportim. Ne do të rikthehemi edhe në vijim sepse pritet të ketë zhvillime përsëri në kryesinë e kuvendit.